Përshëndetje të nderuar shikues, unë uroj që po kalon një vikend sa më të mbarë e ne po takohemi sërish edhe këtë djelë me një temë mjaft të rëndësishme. Do të flasim për shëndetin e kujdesin ndaj syve. Cilat janë shenjat e para që mund ta dim se kemi problem me shikim, si duhet t'i mbrojtur, ndrimi i dioptrisë, rritja e dioptrisë e tjera. Do të flasim shumë gjëra gjatë me doktoreshën Flaka Shoshi, oftalmologe. Fillimisht ju ftoj të ndjekim rubrikën e kreativitetit e pastaj të kthehemi në studio. Ëmbëlsirat janë më shumë se thjesht një gatim e trajtimi ëmbël. Ato janë një mundësi për të krijuar kujtime të bukura dhe për të festuar momente të veçanta me ata që i duam. Blerona Zymberi Haxholli, e cila nga profesoreshë matematikës, sot ka një biznes të vetën ku kreativitetin e saj po e shprehë në gatim me ëmbëlsira e dekore të mrekullueshme. Unë kam qenë profesoreshë matematikës të shkollës së lartë, ku kam punuar për 8 vite, isha në pushim të Leonis, fillova të eksperimentoj, ishte periudhë e pandemis, pastaj e pash që po pëlqehet, sidomos nxënësat e mi vlerësonin punën time, duke ditë në karakterin që jam precize, jam e pastër, edhe fillova gradualisht të rritet biznesi im. Edhe për dirisa vajza ishte 12 muaj, erdhi koha të merja vendimin a të kthema apo jo, vendosëm ashtu që të vazhdojmë në biznesin tim. Mundohem të eksperimentoj në shije, mundohem të eksperimentoj në dizajnet të ndryshme, duke përcjell trendet botërore, mundohem të aplikoj njohuritë e mia paraprake si inxhiniere arkitekturës në struktura të ndryshme të dizajneve, gjithashtu edhe në aplikimin e shijeve të ndryshme duke bërë eksperimente të ndryshme edhe në shije, edhe mundohem që krijimet e mia të realizohen deri në detajin e fundit, kështu që jam shumë e kënaqur që e vlerësoni punën time. Ëmbël e mirë, ashtu si edhe biznesi, edhe ëmbëlsirat po vlerësohen njëjtë nga klientët e saj, duke tërhequr edhe vëmendjen e presidentes së Kosovës. Në ditëlindjet ose në organizimet që kam pas, kanë porosit tekon, mandej ju ka pëlqyer shija, edhe mandej kemi bërë një bashkëpunim që jam dashur shumë e kënaqur, se gjithmonë kur kontribon për shtetin, kur punon, është një ndjenjë shumë e mirë, edhe duke ditë se gjithashtu edhe arsyeja pse jam kthyer nga Çipri pas studimeve ka qenë se të vij dhe të kontriboj në Kosovë, ka qenë kjo edhe kisha një ndjenjë shumë të mirë që isha afër presidentes, afër domethënë kuadrit diplomatik të Kosovës, ishte një ndjenjë shumë e mirë për mua. Gjithashtu duke i përkrah femrat, se ka qenë forumi i tretë i femrave. Në vazhdim, do të ndjekim një recet nga Blerona e vajza e saj me shumë dashuri. Hedhim i tundi me mikser. Përbërësit e kekave janë fillimisht hedhim 4 vezë, hedhim 14 lukë sheqer, së bashku këto tundem për dikur rreth 5 minuta, pastaj hedhim 250 gram vaj, 250 gram qumësht, hedhim fryrës të ëmbëlsirave, si dhe vanil. Pastaj në fund hedhim mjelin, dërsa e shohim që është arrit një përbërje homogjene. Pastaj, këto i hedhim në enën në format e kekave dhe fusim diku për rreth 30 minuta për pjekje. Në temperatur, fillimisht 200, pastaj e ulim në 150 gradë Celsius. Dekorin do e bëjmë në formë të letrave të sheqerit ose përndryshe edible wafer papers. E cili është sekreti këtyre gatimeve të mrekullueshme? Sekreti ka qenë familja ime, prindrit, sepse gjithmonë Tereza ka qenë shumë e rëndësishme për ne. Gatimi është bërë me pasion, nëna ime gjithmonë gatuante ëmbëlsira dhe ne
kur e kujtoj, kemi qenë rrëtsoj, gjithëm duke gatu, duke bërë mbëlsira, së po ndihem edhe po emocionuem, por me të vërtit, truizat kanë qenë të shtuara për mrekulli, Bobi, ka qenë gjithmon ai tipi që ka bëskarën, ka qenë gjithmon, kuzhina ka qenë gjithmon pasioni em, sepse jam rrit në atë frym, gjithashtu jam e lumtur edhe në familjen e burrit bashkëshortit tem, kam gjithë të njëjtën frym, të njëjtën dashuri, dhe jam shumë e lumtur edhe për prindrit e ti që gjithmon kam përkra në fillimet e mija. Me ndimoj mame shumë edhe kum që me ndimu se unë e mame në du shumë edhe kum që me ndimu për shkak se mame lullet edhe kum që për shkak mos më lullet mame. Jemi rikthyer tashmë në studio, ku unë kam të ftuar doktoreshën Flaka Shoshe. Flaka, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që keni ndarë kohë për ne. Flaka, cilat janë shenjat e para që mund ta dim se kemi problem me shikim me pamjen? Realisht, shenja e parë ose simptoma e parë që pacientët e përjetojnë, është turbullimi i shikimit, ose shikimi jo i qartë. Edhe është një ndër arsyet e para pse pacientët drejtohen te specialisti syve apo te oftalmologu, për vizita, për të pasë se sa është mprecia e të pamërit. Do më thonë, një ndër simptomat kërësore është turbullimi i shikimit. Përveç kësaj, duke marë parasysh që patologjit në oftalmologji janë të lloj-llojshme dhe të shumta, mundet me qenë edhe arsye të tjera pse ne drejtohemi te mjeku oftalmolog, duke fillu prej skuqes së syve, që mund vjen prej infeksioneve ndryshme, pastaj lëtimit të syve, në raste të caktuara kur ndodhin lëndime, për shembull me mjetet të punës ose me trupat e huaj gjatë punës, dhe këto janë kryesisht, dhe me thonë, ankesat kryesore me cilat paraqiten pacientët tek ne. Edhe nëse nuk kemi problem me shikim, sa janë të nevojshme konsultat me një oftalmolog për me u kontrolu, sa ma herë që nështë me ditë ma para se marrë deri te problemi? Realisht, sikur se për kujdesja ndaj çdo organi tjetër të trupit tonë dhe shëndetit përgjithësi, për kujdesja ndaj syve është jashtëzakonisht e rëndësishme, duke marë parasysh se ndryshimet në sy paraqiten edhe atëherë kur ndonjë pacient vuan nga ndonjë smundje tjetër sistemike, dhe për këtë arsye, kontrollat e rregullta për sy janë shumë të rëndësishme. Ajo që merr rreziko, domethënë standarde për vizita të syve është minimumi 2 herë në vit apo çdo 6 muaj. Preferohet që vizitat për sy të fillohen qysh domethënë në muajt e parë të lindjes. Kur e ekzaminojmë në muajt e parë të lindjes, për shembull bebet, fillimisht të shikojmë se a është lëvizshmëria e bulbuseve apo e syve në rregull, a fitohet refleksi kokës, dhe kështu gradualisht e përcjellim gjatë rritjes, vazhdimisht duhet të përcjellet fëmijë edhe nga mjeku oftalmolog. Për të pasur se e kemi një zhvillim të shikimit të kënaqshëm edhe në rrugën e duhur. Ju i përmendët disa prej shkaktarve. A mundet me qenë ashta të pamurit jo të mirë edhe me faktor gjenetik? A mundet me qenë gjenetike nga pjesëtarë të familjes? Realisht, sa i përket etiologjisë apo priardhjes së çrregullimeve, do të thonë oftalmologjike, në përgjithësi e sidomos anomalive të refraksionit në veçanti, faktorët gjenetik luan një rol shumë të madh në gamën e çrregullimeve oftalmologjike. Pra, gjithmonë duhet ta kemi parasysh që një pacient që ka një histori pozitive familjare për ndonjë çrregullim të çfarë do natyre qoftë ajo që lidhet me syt, atëherë gjithmonë një pjesë e faktorit etiologjik i atribuohet edhe faktorit gjenetik patjetër. Cilat janë ndoshta smundjet ju i përmendet edhe vetë që ka anomali dhe smundjet që munden me shkuar ashta deri te humbja e të pamurit total? Realisht ato që domethënë se rregullimi më i shpesh që paraqitet janë ato që njihen si anomalitë e refraksionit apo miopia, hipermetropia edhe astigmatizmi. Miopia është domethënë shkurt pamësia ku pacientët që vuajnë nga një anomali e refraksionit që i takojnë grupit të miopëve, kanë vështirësi që të shohin objektet larg. Pastaj është hipermetropia, ku pacientët kanë vështirësi ose kanë shikim të turbullt në objektet që i kanë afër, dhe është astigmatizmi që lidhet
për shkak të sipërfaqes jo të rregullt të lakushmërisë së kornizës. Domethënë kur bëhet përthyrja e dritës, nuk bëhet në mënyrë të rregullt për shkak se sipërfaqja e kornizës nuk është e rregullt dhe pastaj paraqitet astigmatizmi si anomali e refraksionit. Sa i përket anomalive të refraksionit, anomalitë e refraksionit, ndonë se sot, do me thënë, zgjidhja është e lehtë dhe e shpejtë, sepse mund të përdoren syze. Problemi ose sfida më e madhe që ndron ato që në shumë vendet të botës, e sidomos në vendet që janë në zhvillim, është problematika për shkak se ende diagnostikohen vonë. Do me thënë, nuk kryet diagnostikimi me kohë. Duke marrë parasysh që shikimi zhvillohet vetëm deri në moshën 12 vjeçare, atëherë një diagnostikim i vëndshëm apo një depistim i vëndshëm i këtyre anomalive të refraksionit, pacientin e dërgon drejt zhvillimit të ambliopisë apo atë që në popull njihet si syri dembel. Dhe kjo pastaj e pamundson zhvillimin e plot 100% të shikimit te ai pacient dhe detyrimisht i jep edhe kufizime gjatë jetës për ushtrimin e profesioneve të ndryshme, duke ndiku kështu edhe në kualitetin e jetës. Këto janë çrregullimet më të shpeshta, pastaj përveç kësaj ka edhe patologji të tjera, të cilat janë të shpeshta dhe mund të jenë të lindura ose të ndërlidhura me moshën apo me smundje të tjera sistemike. Sa i përket një çrregullimi oftalmologjik që lidhet me moshën është katarakti apo siç njihet në popull pirdhja në sy. Pra, kjo vjen si rezultati i çrregullimit të metabolizmit të proteinave të thjerrzës natyrale të cilën ne kemi, dhe ajo me kalimin e viteve si shenjë e plakës turbulluhet. Kjo është një ndër smundjet më të shpeshta, pastaj është edhe glaukoma ose tensioni i syve, ka smundje të tjera që lidhen me smundje të tjera sistemike, siç është retinopatia diabetike, retinopatia hipertenzive, probleme tjera që lidhen me çrregullimet e indit ledhor apo me artritin reumatoide e kështu me radhë. Doktorish, para se të kalojmë tek katarakti dhe tek glaukoma, unë ndeshta më ju pyet, syri siç e thatë edhe ju zhvillohet deri në moshën 17 deri në moshën 12 vjeç, shikimi zhvillohet deri në moshën. Po, shikimi zhvillohet. A ka raste shumë kur deri në atë moshë mundet me u përmirësu dhe mos me mbajt më syze shembull fëmijë apo duhet me mbajt vazhdimisht? A shërohet? Unë mendoj që nuk është e tepërt me potencu çdo herë që është shumë e rëndësishme që diagnostikimi të bëhet me kohë. Një fëmijë që vuan prej një anomalie refraktore dhe diagnostikohet me kohë, pastaj gjasat për zhvillimin e shikimit në 100%, do të thonë në plotni janë shumë të mëdha. Një fëmijë që është diagnostikuar me kohë dhe fillon me bartë syze në moshë shumë të vogël, atëherë ka gjasat që shikimi i tij të zhvillohet 100%. Sa i përket zvëglimit apo rritjes së dioptrisë, atëherë kjo lidhet direkt me llojin e anomalisë refraktore të cilën pacienti ka. Për shembull te hipermetropia ose te, domethënë, largpamësit, ata që nuk i shohin objektet që i kanë afër, dioptria, nëse është trajtuar me kohë, hipermetropia si anomali refraktore, dioptria zvoglohet duke u rrit fëmia. Domethënë, dhe kur kalon diku në moshën e adoleshencës, në qoftë se bartja e syzeve ka filluar me kohë, atëherë nuk ka nevojë për bartur syze. E kundërta është e miopia, megjithatë, gjithmonë trajtimi me syze është trajtimi më adekuat edhe ende i pazëvendësueshëm pavarësisht zhvillimeve që kanë ndodhur në fushën oftalmologjisë. Pra, ka persona që për post shkurt pamës edhe larg pamës, ka edhe prej atyre që dritat nuk munden me i pa mirë dhe objektet ashtu që përmendet? Po, kjo lidhet, do me thënë, me astigmatizmin, i cili mund me qenë një astigmatizm miop, që lidhet, do me thënë, me shkurt pamësin, ose një astigmatizm hipermetrop që lidhet me larg pamësin, dhe kjo vjen për shkak të reliefit, ashtu ta themi, ose lakushmërisë së kornizës, që nuk është, do me thënë, brenda parametrave të rregullt. Dhe për këtë arsye, gjithmonë kur pranohen impulset e dritës në sy dhe ndodh përthyrja rrezeve të dritës, atëherë meqenëse sipërfaqja nuk është, domethënë, e lëmuar, kjo përthyrje nuk bëhet në meridianin e duhur dhe pastaj shpeshherë pacientat ankohen që për shembull dritat i shohin të deformuara në kuptimin që mund t'i shohin figura për shembull më të gjata, më të gjera, ose të deformuara për nga forma, mirë po kjo korrigjohet, do me thonë, me syze, me gjama cilindrik. Po, të flasim për bartjen e syzeve, si përcaktohet dioptria? Dioptria sot përcaktohet në mënyrë kompjuterike automatike, me një pajisje të cilin e quajmë autokeratorefraktometri,
ku do me thënë është një matje automatike dhe është shumë e shpejtë, shumë e lehtë për pacientin, nuk është e ndëmshme dhe zgjat disa sekunda, edhe duhet ta përmendë që është shumë precize dhe sakt. Pastaj prej matjeve të cilat ne i kryej me atë pajisje, fillon ajo që ne e quajmë korrigjimi. Sepse pavarësisht matjeve që dalin, gjithmonë duhet që pacientin ta korrigjojmë gradualisht duke i testuar varësisht prej dioptrisë që i kemi në raportin e autokeratore fraktometrit, i testojmë gradualisht me gjamat provus, deri sa pacienti arrin në dioptrinë në të cilën sheh mirë edhe është e përshtatshme për të. Të kthehemi te sëmundjet pak të syrit, ju e përmendët edhe vetë kataraktin. A mundet me nga të regu se qka është dhe a mundet me u parandalu, si trajtohet? Katarakti realisht ose perdja në sy, si që njëtë në popull, është një shenje plakje syri. Dhe me thënë është shenjë që si gjithdo proces i plakjes paraqitet zakonisht ka fundi i dekadës së 5 jetës. Dhe me thënë, prej moshës 55 vjeqare e tutje nëse flasim për kataraktin senile ose kataraktin që shfaqet me mosh. A mund të parandaluhet? Kjo është një pytje e mirë, po që nuk mund të dhejmi 100% që mund të parandaluhet, mund të zhvilluhet më vonë, lidhet ose paracitja asoj lidhet dëqyrimisht me qërgullimet tjera ose gjendjen e përgjithshme shëndetsore të pacientit, ka raste kur paracitet, do me thonë pas dekadës së 7 jetës, por ka raste që paracitet edhe para se të arrijet mosha 55 vjeç. Dhe me thonë, të gjitha këto ndërlidhen me ato që e thash më herë që rregullimet në sy detyrimisht ndërlidhen me gjitha smundit tjera sistemike. Është besoj edhe mosha ajo që pa tjetër kur e bën një mosh pak ma të shtyrë edhe si të tërsohet? Mosha është përvec mundjeve sistemika ambienti punës, pastaj për shembull të njerëzit që peshkojnë të peshkatarët ose ekspozohen shumë diellit, të fort, atëherë kjo shfaqet më herët, sepse janë edhe ndikimet ose fakturët e jashtëm. Po glaukoma? Glaukoma është një patologji okulare që manifestohet, do me thënë, me një tension intraokular të rritur, do me thënë, tensioni i syrit është i rritur. Kjo është simptoma e parë edhe shenja e parë që na qënë me mendu drejt një pacienti që ka glaukomë. Mirë, po përveç kësaj, glaukoma shpesher ka një zhvillim ashtu të themi të fshehur ose të nxorr, dhe kjo shpesher qënë në një diagnostikim të vëndshëm, përshkak se problemet që vinë përshkak të glaukomës fillojnë të shfaqen dikur më vonë. Nuk është simptomatologji akute, dhe me qenë se glaukoma përshkak të tensionit të vazhdushëm intraokular ndikon që të dëmtohet nervi optik, disku i nervit optik, atëherë kjo mund të qaj deri në humbje graduale të shikimit edhe është humbje e fshehur e shikimit, për shkak se pacienti nuk e vrin me njëherë. Ato problemet ose ankesat e para që i vrin, një pacient që zhvillon glaukom, është për shembull problem në përshtatjen me syze. Në qoftë se ka qenë bartës i syzeve, atëherë fillon që të ketë nevojë të ndroj syzet vazhdimisht sepse nuk e arrin një përshtatje me to. Përveç kësaj, pastaj kanë problem në dalimin e kontrastit të ngjyrave, shikimi është shumicën e herave fillon të turbullohet, ka skuqje të syve, ka ndjenjën e parahatis, dhe kjo pastaj na çon me mendu drejt zhvillimit të glaukomës, dhe kur vi në stade shumë të avancume, atëherë dëmtohet edhe fusha vizive, ose shikimi fillimisht periferike, pastaj edhe qëndrur. Në rastet kur na skuqen syt apo na irriton edhe nëse nuk ke probleme shikim, këto janë infeksione apo çfarë mund të mund trajto ato dhe si diagnostifikohen? Syri i kuq, më së shumti, domethënë kur mendojmë për syrin e kuq, ndërlidhemi me infeksione. Domethënë shkaktarët e parë që shkaktojnë një hiperemi apo skuqje të syrit janë infeksionet, po përveç infeksioneve, skuqjet e syrit mund me jep edhe lëndimet për shembull të vogla, kur kemi raste që i fërkojmë syt gjatë punës, ose pluhuri, mund me qenë inflamacionet të ndryshme, mund me qenë problemet me kanalin e lotit, nuk janë të specifikume, do më thëmë vetëm për infekcione, mirë për kryesisht parasitin të infekcionet. Kur kemi të bëjmë me një infekcion, atëherë trajtimi është me terapi me antibiotik,
Mirë po, unë do të kësha shfrytëzuar Austin këtu në emisionin e juaj që gjithmonë trajtimin edhe terapinë të marrin të ordinuar nga specialiste, sepse fatkecësht në vendin tonë ende ka raste kur vetëm shkojnë në farmaci edhe e marrin një antibiotik pa ndonjë rekomandim specifik të specialistit. Të flasim pak edhe për sa ndikon ashtu edhe ekranet sot, sa rrim gjatë para ekranit, para telefonit. A ndikon kjo shumë në humbjen e të pamurit ashtu? Realisht sot përdorimi i teknologjisë edhe ekspozimi ndaj ekraneve ose mjeteve të komunikimit që emetojnë zakonisht rrezë ultraviolet është shumë i gjatë, për shkak të dinamizmit të jetës që na imponon një qasje të tillë. Edhe ekspozimi ndaj këtyre ekraneve, edhe burimeve të rrezeve ultraviolet tash ka filluar të jetë në një moshë shumë të hershme se sa që ka qenë më herët. Për shkak se është digitalizuar çdo gjë dhe është praktikisht pjesë përbërëse e përditshmërisë tonë. Ekspozimi për një kohë të gjatë detyrimisht ka ndikim në sy. Për shkak se kjo shkakton një lodhje më të shpejtë të syve, skuqje, irritim të syve, mungesë të koncentrimit që vjen si rezultati qëndrimit gjatë para ekraneve dhe rrjedhimisht turbullimit të shikimit. Pastaj kur punojmë për shembull në ambientet që janë të errta, ku ndriçimi nuk është në shkallën e duhur, kjo ndikon pastaj që të shfaqen probleme okulare, të cilat manifestohen më pas edhe me kokdhimbje. Edhe shpeshherë kur kemi të bëjmë me këto raste, arsyeja më e shpeshtë e kokdhimbjes lidhet, domethënë me problemet në shikim. Sa i përket të fëmijët, është shumë e rëndësishme që fëmijët, domethënë, të ekspozohen ekraneve. Shumë i ndihmu për me parandalu këto. Të ekspozohen ekraneve në një kohë më të limituar. Jo shumë, domethënë maksimumi 2 orë brenda ditës, këtu duke përfshi televizorin edhe mjetet e tjera të komunikimit. Kur fëmiu shikon për shembull televizor, atë ndriçimi jetë i mirë, për shkak se ndriçimi i mirë e parandalon rritjen e dioptrisë. Në qoftë se fëmiu shkon për shembull në një dhomë të errët dhe shikon televizor, kjo e stimulon që dioptria të rritet shumë më shpejt, në qoftë se ai fëmijë ka probleme refraktore. Kështu që një çështje në këto mjetet e komunikimit edhe në televizor, në tablet, telefon, me një kohë të limitume edhe me kushte të ambientit mira duke i jep gjithmonë rëndësi ndriçimit. Me përdorim të teknologjisë, a është rritur në ashtë rasti ma shumë i fëmijëve që bartin syze për shkak të që i përdorin kaq shumë? Kjo është një fushë që vazhdimisht është në studim, do me thënë është ongoing research në atë kuptim, për shkak se vazhdimisht në gjithë botën ka në të njëjtën kohë që zhvillohen, do me thënë, hulumtime multicentrike soj përket kësaj çështje, sepse është e vërtet, anomalitë e refraksionit e sidomos miopia është në rritje viteve të fundit. Do me thënë, është një trend në rritje, sidomos, do me thënë, në moshat shkollore prej moshës 6 deri në 9 vjet, për shkak se ekspozimi është më i gjatë në teknologji, edhe e dim që, do me thënë, miopia rritet, dioptria rritet tek miopët, sidomos kur i ekspozohen një kohë gjatë veprimeve që kërkojnë koncentrim edhe punë nga afër. Kështu që gjithmonë ekspozimi ndaj teknologjisë është në një distancë të afërt dhe kjo stimulon që të rritet dioptria dhe këto anomalitë refraksionit janë vazhdimisht në rritje. Për cilës moshë na është fëmijë të fillojnë me ardhë në kontrola që e shojnë që kanë probleme, sy cila është mosha që mas shumë të tashkove të fundit po kanë probleme prej fëmijëve? Realisht, është një, do me thënë, një qasje shumë e hershme. Vizitat sot kryhen shumë në moshë më të rejse sa që jenë kry më herët, që është një diçka shumë pozitive, po ende duhet të punojmë këtë drejtim. Për shkak se problemet okulare ose identifikimi i tyre me kohë ende nuk është një çështje që është te i kalu edhe është pranu në aspektin social. Sot ende ekziston stigma për shkak të bartjes së syzeve, mirë po kjo është domethënë në rënje, që është diçka shumë pozitive. E thash edhe më herët, kontrollat po, është shumë pozitive që sidomos në vendin tonë ka filluar me ndodhë një vedisim për pranimin edhe perceptimin e bardhësve të syzeve si diçka normale. Sa i përket kontrollave, përmenda edhe më herët, kontrolla duhet të bëhen qysh, domethënë në muajt e parë të lindjes për të pasur a është duke shku zhvillimi normalisht.
Mirë po, sidomos në qoftë se vrejnë, çfarë do simptome të vogël të fëmijë, atëherë prindë duhet të asilin të oftalmologu. Në qoftë se, për shembul, janë bë vizitat kur ka lindë fëmijë, atëherë është mirë që të përcillet së pak të njëherë në vetë deri në moshën 3 vjeqare, pas taj për moshës 3 vjeqare dhe 2 herë në vetë, gjithë 6 muaj. Tash pasi jemi edhe në stinën e verës dhe kemi ekspozim në diell kaq shumë, qysh mundemi me imbrojt syt? Mbrojtja e syve gjatë stinës e verës është shumë e rëndësishme, ashtu si që mbrojmë lëkurën, është shumë e rëndësishme që të imbrojmë edhe syt. Mbrojtja më e thjeshtë, më e shpejtë, edhe më e lehta është bardhja e syzeve të diellit. Edhe gjithmonë duhet të kemi kujdes që kur të bartim syze të diellit, të kemi të kushtojmë rëndësi, domethënë cilësit të gjamit, pastaj edhe modelit të kornizës, pse jo, mirë po, fokusi duhet të jetë në cilësin e gjamit. Për gjithë përdoruesit e syzeve të diellit, gjatësinë së verës, nëse të sigurojnë një mbrojtje, domethënë sa më të mirë për sytë vet, është më rëndësi që gjami të jetë me mbrojtje, domethënë kundër rrezeve ultraviolet A dhe B, të cilat janë dy kategoritë e rrezeve ultraviolet të cilat vinë në kontakt me sytë tonë, dhe përveç kësaj, pastaj për ata që kanë nevojë, gjamat e polarizuar në mënyrë që ta reduktojnë reflektimin. Po, ka pra edhe syze që përposhtë që kanë me dioptri, edhe gjatë diellit i ndrën edhe ju mundësot edhe për diell? Po, këto janë një lloj specifik i gjamave që mund të përdorin bartësit e syzeve optike, këto quhen gjamat fotokromatike, të cilat në ambientet e brendshme morin, do me thonë, ngjyrën e bardhë të gjamit optik, kurse kur dalim jashtë në bazë të intensitetit të diellit, ato e rrësohen dhe kështu e kryejnë funksionin edhe të syzeve të diellit. Sa janë vetëdijsu sot gjithë për me bardhë syzen? A është ka edhe prej tyne që edhe për pamje të bukur ju kanë hije syzet? Për fatë të mirë, sot syzet në një pjesë të pacientve dhe të popullatës borten edhe si aksesor të bukur. Dhe me thënë, kemi plot pacient që vinë edhe nuk ka nevojë ndoshta për një dioptri të caktuar, mirë po i vendosin një palë syze, qoftë vetëm me mbrojtje kundër rrezeve ultraviolet për të mbrojt nga ekspozimi ndaj ekraneve, ose vetëm si aksesor të bukur. Ka fillu të rritet numri i këtyre bardhëve të syzeve optike, ose mund t'i marrin syzet optike që kur futen brenda i përdonit si syzet optike, pa dioptri dhe kur dalin jashtë i kanë si syzet të diellit. Me gjithat, unë vazhdimisht bëj thirrje që do me thënë tjetë një pranueshmëri pak ma e madhe soj përket bartjes së syzeve, sepse sot syzet janë një aksesor i bukur. Si që vendosim një shall të bukur, i vendosim për një parë syze të bukura, sepse unë e gjithmonë e them që në aspektin e problemeve okulare, do me thënë syzet do të vazhdojnë të mbesin një mjet trajtimi për problemet okulare që është i pazavendësueshëm. Mirë, ne tani e përcjellim një material e pastaj do kthehemi të flasim akoma me flakën për shërimin e syve apo lentet edhe zgjidhjet e dyta pas syzeve. Teksa teknologjia përparon, po e bën më joshëse botën virtuale, krahas asaj reale. Ekspozimi i gjatë para ekranit, qoftë një telefoni, kompjuteri apo televizori, mund të bartë pasoja për shëndetin e fëmijëve. Pajisjet e reja të teknologjisë po tërheqin vëmendjen e të gjithëve, përfshirë edhe fëmijët si dhe të rinjtë. Teknologjia ka një ndikim të dukshëm në shëndetin e syve, kryesisht përmes përdorimit të vazhdueshëm të ekraneve. Rrezatimi i dritës blu nga ekranet e kompjuterëve, telefonave dhe tableteve mund të shkaktojë lodhje vizuale. Simptomat përfshin sytë lodhur, dhimbje koke dhe shqetësime në fokusimin e objektit. Prindërit duhet të provojnë maksimalisht të monitorojnë këtë proces, pasi që nuk dëmtohet vetëm shikimi, por edhe fëmijët e zhvillojnë ndjenjen e individualitetit, e krijojnë botën e tyre imagjinare dhe i largohen botës reale dhe sociale. Për të reduktuar këto probleme, është rëndësishme të respektojnë intervalet e pushimeve, si dhe të përdoren ekrane me dritë më të ulët.
Po ashtu, mbrojtësit e syve dhe filtrat e dritës blu mund të ndihmojnë në minimizimin e ndikimeve negative. Kontrolli i rregullt është më së i nevojshëm për të identifikuar probleme të mundshme në fazën e hershme. Ndriçimi i duhur, përdorimi i mbrojtësve të syve, dieta e shëndetshme duke konsumuar ushqime të pasura me vitamina dhe minerale, hidratimi i syve e përmirësimi i higjienës janë disa nga kriteret kryesore për shëndetin e duhur të syve. Ne deri më tani folëm me bashkë me Flakën se si të kujdesemi, si vim deri tek bartja e syzave, dioptria e tjerë. Tani do doja të flisja me Flakën bashkë me për si ti shërojmë syt apo si të përdorim lente diçka tjetër në vend të syzave, sa janë të preferueshme. Lentet e kontaktit kanë një përdorim të gjerë, domethënë në gjithë botën, sepse ka raste të caktuara kur janë më të përshtatshme për pacientët. Kjo mund të ndërlidhet edhe me çështje të tjera, për shembull pacientët që nuk mund të bartin syze për shkak të problemeve që mund t'i kenë me hundë ose probleme të tjera, dhe përdoruesit e lenteve të kontaktit janë të shopt. Lentet e kontaktit janë një zgjidhje e mirë për trajtimin e problemeve të refraksionit. Mirë po, unë mendoj që nuk duhet jenë zgjidhje permanente, në mendimin tim profesional, për shkak se lentet e kontaktit, kur vendosen, gjithmonë pastaj shkaktoj një ndjesi të thorjes së syve, sepse kur vinë kontakt me gjamin e syrit apo me kërnin, atëherë e parandalojnë, dhe me thënë, atë mbajtjen e lakështisë normalet të syrit, edhe kështu pastaj na krijohet gjithmonë ndjenja e thatësisë në sy. Mund të barten, pa dyshem, mirë po jo të barten në mënyrë kronike dhe të barten për shembull 14 orë gjatë ditës. Unë nuk e preferoj, për shkak se... A i dëmë tënë mi mbajtë ka gjatë lentës? Mund të ndikoj në si përfaqen e kornes, dhe me thënë mund të ndikoj në lakushmëritë saj, në reliefin e saj, edhe në qoftë se i bartim për një kohë shumë gjatë, ose nuk i heqim, ose nuk i trajtojmë në regullë në kuptimin që i dezinfektojmë edhe kemi shumë kujdes, lentët e kontaktit janë faktikisht burim edhe infekcioneve, të cilat pastaj mund të qojë në dëmtime shumë të mëdha të gjamit të syrit apo të kornes, të cilat ka raste kur nuk janë të riparueshme. Për këtë arsye, në bartës e thjerzave apo i lentëve të kontaktit, duhet të ketë shumë kujdes, fillimisht me mënyrën se si i përdor ato, sa i përket higjienës, vendosjes, mbajtjes me rregull në periudhën që e ka të caktuar, jo për shembull të tej kalohet, jo të në disa raste, sidomos kur përdorin thjerza ose lentet kontaktit të buta, mos të flajnë me to. Po, ka preferohet të flajnë. A nuk preferohet me flajt edhe me lente? Kjo varet prej arsyes pse i vendosin ato, sepse ka anomali të refraksionit kur, domethënë, ata pacient i bartin ato lentet e kontaktit edhe gjatë gjumit edhe gjatë gjithë kohës. Mi po kur flasim për këto lentet e kontaktit që janë më të zakënshme dhe që përdoren më shumë, atëherë nuk preferuat dhe sidomos unë gjithmonë i këshilloj pacientët e mi që të paktën kur janë në shtëpi edhe do me thënë kur nuk kanë angazhime jashtë, atëherë mund t'i bartin syzat dhe t'i largojnë lentet e kontaktit në njërë që t'i krijohet një formë e pushimit edhe syrit, edhe ata i kanë syt më të relaksuar. Në rastet kur dioptria nështë ashtë shumë e madhe, edhe personi kur i ka syzet shë vetëm brenda kornizave të syzeve, nështë ashtë zhida ma e mire lenteve? Më varet prej rastet, asë një rast nuk është i njejtë. Mirë po, ka raste që ka nevoj që ajo anomali e refraksionit të trajtuat vetëm me lintet kontaktit, për shambull se janë edhe lintet e forta ose tjerëzat e forta, atër po. Mirë po, për bartësit që, do me thënë, dioptria është në shkollën e dioptrisë të vogël, edhe që i bartin ma shumë për aspektin estetik se sa që kanë do një penges evidente, atër është shumë e rëndësi që edhe bartja të bëhet në mënyrë të kontroluar, guptimin që të mos mbahen shumë gjatë, të kenë kujdes në qoftë se për shembull janë duke i vendosë lentet e kontaktit dhe shohin që kanë një skuqje në sy,
atëherë automatikisht duhet të largohen lentet, mos të vendosen edhe të konsultohet miku, sepse mund vjen deri te ajo skuqje, sepse ka mundësi që ka filluar të zhvillohet ndonjë infeksion që pastaj ka pasoja shumë të rënda. Domethënë asnjë rast nuk është i njëjtë me tjetrin, mirë po në përgjithësi lentet e kontaktit janë zgjidhje e mirë, por kërkojnë kujdes të shtuar nga përdorusit. Cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e përdorimit të syzave në vend të lenteve? Disavantazh syzat për mendimin tim nuk kanë. Avantazhi është, domethënë, janë të lehta për përdorim. Në qoftë se për syze, domethënë, shpenzojmë dikon 30 sekonda për t'i pastruar, vendosja e lenteve duhet bëhet në mënyrë të kujdesshme. Shpeshherë mundet me ndodhë që i kemi vetëm një palë lentet kontakti dhe ato për shembull na binë në tokë, nuk mund t'i përdorim prapë. Domethënë, gjithmonë në qoftë se përdorim syzet janë më të përshtatshme. Janë më të përshtatshme për pacientin edhe gjithmonë, domethënë, mundësia e infeksioneve është më e vogël. Qysh mundet me arritë dioptria dhe pasi e konsultusham me oftalmologun edhe e keni dioptri caktume, arritët pas disa muajve, qysh ndikon? Parametrat e syrit, rrjedhimisht dioptria, sepse dioptria paraqitet si rezultati oksit të syrit apo bushtit të syrit, në me thënë gjatësis e ti, parametrat biometrik të syrit janë vazhdimisht në ndryshim dinamik. Dhe ka raste vazhdimisht prej çfarë anomalie të refraksionit vuan pacienti, ka raste kur dioptria arritet për shembull në një kohë të shkurt më shumë dhe ka raste kur ajo dioptri mbetet për një kohë të caktuar stabile, domethënë nuk lëviz ose rritjen e ka shumë të vogël edhe graduale. Kjo krejt varet se me çfarë lloj të anomalie të refraksionit kemi të bëjmë. Mirë po, ndryshime në dioptri, qoftë në ullje të soj, apo rritje të soj, ka pëthuaj se minimumi një herë në vetë, për shkak të ndryshimeve dinamike që i pësojnë parametrat biometrik të syrit. Doktoresh, a shërohen syt, a shërohet dioptria nëse e largojnë me laser? Sa është, a ka benefita, a është e mirë? Praktikohet? Kirurgia refraktore sot ka marrë një zhvillim të avshëm, edhe vazhdimisht teknologjia që përdoret në kirurgjinë refraktore është duke u përsosur. Edhe vazhdimisht brenda vitin ndoshta kemi avancime, 2-3 avancime që ndodhin në laserët që përdoren për trajtimin e problemeve refraktore me laser, do të thënë kirurgjinë refraktive. Kjo nuk mund të themi një përgjigje definitive po ose jo, sepse secili rast dallon nga tjetri. Ajo që ka unë dua të potencoj, është që duhet kemi shumë kujdes kur vendosim të ndërmarim hapin për t'ju nënshtru kirurgjisë refraktore. Do me thënë, duhet t'i marim parasysh të gjitha rreziqet që mund të ndodhen, sepse me gjithat ajo është intervenim kirurgjik dhe janë të mundshme infekcionet e ndryshme, komplikimet tjera intraoperative, pastaj ka raste që mund të kthehet dioptria që është largu, do me thënë, se cili rast është specifik prej tjetrit. Ajo që unë i këshilloj pacientët është që gjithmonë ta zgjidhin një profesionist me përvojë në këtë fushë, edhe t'i japin shumë rëndësi parametrave para prak, do me thënë, para intervenimit të cilë duhet të merren parasysh. Duke fillu prej trashësisë së kornejës, pastaj reljefit të kornejës, kurbaturës së saj ose lakushmërisë, edhe parametra të tjerë, siç është për shembull dioptria, mosha në cilën intervenohet, që është shumë e rëndësishme. A këto janë sepse kushtet që duhet me i këshir para se me marrim vendim për me bo intervenimin me laser? Edhe është një kusht, do me thonë, që është shumë thelpsor, që dioptria mos të ketë ndryshu shumë, do me thonë, në 2 vjetë e fundit, të jetë një farë stabilizimi për 2 vjetë e fundit. Për shkak se duhet të pritet, deri sa dioptria të stabilizohet, në momentin që kjo dioptri ose kjo stabilizim ka ndodhë dhe nuk ka lëviz për 2 vjetë, atërë themi që jemi në regullë që të intervenojmë, sepse në qovë se intervenojmë më herët ose në moshë shumë të hershme, gjithmonë e thash që parametrat biometrik të syrit janë gjithmonë në ndryshim dinamik, në qovë se intervenojmë për shambullë shumë herët, këta parametra mund në ndryshojnë dikur gjatë jetës dhe të në këthejet ajo dioptri. Kështë duhet me pasë shumë kujdes, se e kam pa një tendencë që është, dhe me thënë, kur t'i bëjt 18 vjetë, du t'i nënshtruhëm i të venimit. O, t'u i bësit tjere. Jo, mosha 18 vjeqare, për mua edhe për përvojnë që kam në këtë fush, është moshe hershme, mosha që unë e preferoj, është mosha prej 22 vjetë, varsish prej karakteristikave specifike, pastaj edhe pasyres klinike.
A ka raste kur edhe nëse e bën këtë intervenimin me laser kthehet dioptria prapë pas një kohe të gjatë apo është shëruese? A e shëron edhe nuk e kthen më dioptrinë? Nuk mund të themi probleme të pamurit. Gjithmonë mjeksi themi që ka raste kur ne edhe ne nuk bëjmë dy. Nuk mund të themi nuk ka garancë 100%. Nuk mund të themi po ose jo. Ka raste që nuk është kthyer asnjëherë, ka raste që është kthyer po nuk është kthyer aq sa ka qenë. Në ka raste, për shembull, kur kemi pas të bëjmë me një sy dembel që nuk është zhvilluar dhe pavarësisht që është performu kirurgjia refraktore prapse prap pacienti nuk e ka nivelin e shikimit 100% për shkak se është çështja te syri dembel, nuk është më te operacioni si operacion. Pra, secili rast dallon prej tjetrit. Nuk mund të themi me 100% që po kthehet ose jo nuk kthehet, sepse ka raste që është kthy, ka raste që dhe me thënë është stabile dhe nuk ka. Flaka, si që përmendja dhe të syri dembel, a ka raste kur shambull të pamurit e ka me njërin sy mirë, po me tjetrin ka një dioptri pak ma të rritur ose pak ma të ollët? Në gjithmonë e them se, dhe me thënë, prej dy syve që i kemi, gjithmonë njëni është dominant. Po. E u dheq tjetrin, jo ndështë në një mënyrë shumë të dukshme, mi po gjithmonë njërin sy e kemi pak më dominant se tjetrin. Ka raste për shembull kur kemi syrin dembel në anën e majt ose në anën e djathtë dhe syri tjetër është i zhvilluar plotësisht. Mirë po ka raste kur syri dembel ose ambliopia është zhvilluar në të dy sy. Domethënë edhe kjo krejt për shkak se nuk është trajtuar me kohë. Nuk është diagnostikuar me kohë fillimisht edhe nuk është trajtuar me kohë. Për këtë arsye unë gjithmonë domethënë avokoj që të depistohen ose të identifikohen rastet me problemet anomalive refraktore, sepse shumica prej tyre, mos them gjitha, janë trajtueshme me syza. Dhe është një metodë shumë shpejt edhe shumë efikase. Plaka, a ndërlidhet edhe syri me sëmundjet e tjera shëndetësore si diabeti, hipertensioni? Po, realisht syri është organi që ne gjithmonë në me thonë, themi që çka do që ka në organizëm, na mund të shohim prej ndryshimeve që ndodhin në sy, sepse është një organ duke marrë parasysh prej ndërtimit të tij shumë specifik, peshës së vogël, madhësisë dhe strukturave që i ka në me thonë ultramikroskopike, atëherë syri është shumë i ndihshëm. Çdo ndryshim që ndodhë në organizëm, manifestohet në sy, dhe sëmundjet sistemike ka një ndikim të jashtëzakonshëm në shëndetin e syve. Duke filluar prej diabetit, pastaj hipertensioni, rregullimet e indit lidhor, siç është për shembull artriti reumatoid, edhe infeksione të tjera, për shembull kronike, që mund të jenë në organizëm, automatikisht manifestohen me ndryshimin e sy. Kështu që gjithsesi, edhe gjithmonë i rekomandoj edhe pacientët të cilët kanë ndonjë sëmundje qoftë internistike apo sëmundje tjetër sistemike, që të në konsulta me mjekët që i përcjellin të jenë gjithmonë në kontrolla dhe oftalmologjike për të për shembull shëndetin e syve ose të retinës që është ekrani i syrit. Për shkak se të rastet me diabet, për shembull retinopatia diabetike është shumë e shpeshtë, e cila pastaj çon në një humbje kronike të shikimit, mirë po në shumicën e herave ajo humbje është e pakthyeshme. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që në momentin që dikush diagnostikohet me diabet, atëherë më njëherë të fillojë edhe kontrolla të rregullta oftalmologjike. Plaka, pasi jemi krejt në fond, unë e pashë në klinikën e ju ofroni edhe kontrolla falas për fëmijët. Po, realisht në klinikën tonë se me qëllimin që gjithmonë të ndikojmë pozitivisht që problemet okulare që mund të cilin vështirësi në procesin mësimur të trajtuan, të identifikohen dhe trajtuan sa më herët, kemi fillu që është prej viti 2010, ku ka qenë projekti në identifikimin e fëmijëve me anomali refraktore në shkollat e Prishtinës. Pastaj, kure kemi përfundu me komunën e Prishtinës, kemi projektin me komunën e Istogut, ku ofrojmë, do me thonë, vizita falas për gjithë fëmijët të cilë kanë probleme me shikimin, ku aty diagnostikohen edhe marrin trajtimin e duhur. Dhe tash kemi fillu një marveshje të rej edhe me komunën e Junikut, edhe shpresojmë shumë që kjo iniciative ju në të shpërndohet në gjithë Kosovën, sepse është shumë e rëndësishme për aspektin e shëndetit okulore dhe shëndetit publik në përgjithësi. Uroj edhe onë. Doktoresh, faleminderit shumë për gjithë këto këshilla që i ke ndarë për gjithë ne. Unë uroj që takohemi përsëri. Faleminderit shumë juve. Faleminderit shumë për ftesën, ishte shumë kënaqësi.
Ne me kaq po e përfundojmë edhe këtë edicion, e një takojmë javën tjetër së bashku me Mirjetën. Miru pafshim!